mi fa. Cucia, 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 mi fa, Fai di già, mi già. Mi, Amigos di Giomi. Ebrahim, papa di... Ai, ai. Schnet, schnet, schnet du Bosch. Come on, baby, come on, baby. Come on, baby, come on, baby. Çyça, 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 çyça. Çere ka bo kjo drejt shumi. Ne kjo ka shumi? It's my life, it's my life. Çyça, çyça, çyça. Po çere ti bosh mi kjo qik? Sex bomb, sex bomb, sex bomb, sex bomb. Çyça, çyça, po ka qi gjon truni? Ka qi gjon, sh një hikën. Sa grinze, sa miza janë. Kur si këna qyqe, hëtë lumë, këndo! Come on, baby, come on, baby! I ka ikën e grinze dhe në miza të saj drejti. O, ne! Qere bomi se le nomi, që ndo... Qyqa! Hej, me det, halit me det! Come on, baby, come on, baby! Qere dreqin bomit, qere ke bok shumë i dreq, që mi parat mundi e du bomit dreq? O mu bërë shumë kur bani qenit me... Seme qyqe, nuk të pëlqeme! Qyqa, qyqa, na tut novi mi gru, gruja 70 e kusur vjeqa o vesh si prostitut, qere bomi? Qere bomi dreq mu? E zarbe, mos me thuaj mua prostitut, fshatare e dreqi, gjithi i vromë! Qyqa, ami drejt se ka dunare për gjiro kastrije. Ka bemi moderne me qyqe, moderne. Pa qërë moderne mi? Anglopjane, amerikane. Pa qyqe, pa robët e nusës, sacit ke vesh mi drejtje? Te nusës, pa jo të sacit, mu bashkë më kurban ti dhe zarba. Po të kujt mi? Mi ka tërguar qupa në Amerika, nusë me nusëja, djeli tjetër në Amerikë të... Qyqa, qyqa, qyqa. E, ja. Pa e në ti ke vesh mi drejtje? Hele që të gërdjetit, hele që të gërdjetit. Lene mi drejt gocën, qere ke me gocën mi? E? Qer do me gocën, qere ke me gocën mi? Kaninat me, kaninat me! Po, shqip një vetën tati si e bomit hongërt, mordjet hongërt. Heme, mos duke dhe të bërë bukës e unë me! Hiqë! One! Heme, heki! Hiqë atë drejt fëstoni, hiqë në vishët e robës e në turpnove drejt. Ma që do vdes është ignorante me! E, të hongërt, mordja. Unë këto roba nuk i eqë never me never. Të hongërt, mordja, one, po ne mund kam pru Për nuk i vesh, mi gru nuk i vesh. Për qëre të kanë siel mi desh me... Jo, me gjitha të valigje me qyqe. Qyqa. Pa të shikosh me korbe. Jam i ja, se s'kam nevoj fare. A gjini zarbe drejt i saba me by, tha ke zilije. Jam i ja, qëre zilije mi drejt. Ade me kyqe, ade me të shikosh me kanë siel me... Plot, me plot, me plot, me plot. Qëre drejt. Ade, hajt. A ti shiko me madrën, hajt me kyqe, hajt me. Hajt me se s'ke par, as një herë s'ke par me. Hajzi me qipo vi për të bitu flule. Hajde me qyqe pa ato të mjabur se do shkojnë Amerikëte. Jo me jo se ku që ullin nërë nga balkonin e rangë e balkonim. Me qyqe. Tak zosh qonën. Mos janë të ati ma vriu që të diqë par djetën se t'i futa mu në goj, mare vesh. Gjiti zorë me drekit. Jo mi jo qyqe, qyqe. Hajde me, hajde. Hajde me të shikoj me motrën, hajde. Hami të hongër të mordja. Hajde me se shikosh, Plot, qërë janë këto mi? Plot me qyqe, plot. Qërë plot mi? Qërë ke motra? Për me me në për mua? Jo, me qyqe zdo veshë, jo! Jo! Qyqe! Dangër të mordje, dangër të mordje! Eme, po tani! One! Ja, këte! Me ka s'jel! Ja, ja! O, fiston notimi, dangër të mordje! Jo, me qyqe! Kjo është, që është kjo me? Qyqa, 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 ti gjithmon ke vap mi drejt, ja, asë jeshtë, këtë do të ake për kulcert, kur të vete në protokali, ja, me këtë, qyqa, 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 Avash me qyqe, avash me! Po na shofin, për balkonin. Hajde, të bëhte me! E në këto mi e drejtje? E? E në këto do mi vuhe? Po s'ke tërpmi, nuk e tërpmi. Po prit me qyqe! Po i ke kalamojt bura mi drejtje. Po prit me ku ma di mua e numër në cisoleve? E?
E turpi. Avash me avash, s'më ka dërguar vetë nga këto. Avash me kjo kjo avash. Qërë ka dërgumi? Unë ka dërguar ta në telë për ta volin, ju bëft e mema. Kande. One. One. Hebe. Ta kebe kjo kjo. Pas kanë hi grenzët e grupët, qërë e bomi drejtë. Pa ja me kjo kjo, shumë bugu ka punuar me. Ashtë punime e dorme! E më hapë nëpër ti! Po lenemi drejt! Shtë breni atë, shtizdën e, benit të tila! Po lenemi drejt, lenemi, leni! Qërë i këdrejkin ke me ademi, s'ke shtërë, s'ke? Ke nga le bo, te ju rafë një pik, ju rafëte! Nga me se s'te pjota me motre! Homi! Kure ke bildejn ti me? Qërë mi? Bildejn me, ditrine me kjo kjo smerve, shpa që një rande me! A tongërt mordja, tongërt, pa i zot! Nuk ri pa e futi qik bëllë, gjitha ne, dreq! O tongër të mordi e tongër, se ne prishe fjallori, ne prishe, një gjo! Edhe kur është thot që kjo e tëra bëllës! Një gjo! He me, he, me në një gjë që sot, ha! Një dinjën e kam masi mui, për qërë duhet dy ditinja? Me që që merë një gjë dhe ti merë me! Për qërë me? Deri sa të vi për ditinje koha, nuk kam unë po! He, me në një gjë aty, me në një gjë, Ja prit me prit. He, zinë një motra. He me lere ata, bashk, ule ata, se kam parë vetë. No, me nase se kam parë. Tu thafshin duar kutë vete ora, he, kjyke, he. He me merë në një tjetër qatë marë, she. He me të... He me kjyke, merë që ka atë. Na me, na, na, na. Na me, na. Oj, drejt për qërët marë. Me kjyke, po jene të atu ti me. A vashk po merë me, ke plot ati me. Po plot e pra, po tu i morë jemë, po s'pëm leti. Po të merë ato që... Po lere me. Qërë më më shprek fare? He? Po që të more këtë të mjëndë? Lere ma lere, është kartolin, një bëftën e na, më ka të kartë e kartolin, me përshiko, pritëse nuk kam gjithë lyka, ha, se ti keme, që që, ha, lezojme, që kartolin, o letër, mi letër, letër. Ha, me sot. E dashur, mama thot. Ha, ju bëftën e me, ma ju bëftën. I kam një soj, sinu, se dhe qupat një soj, i kam ju bëftën e me. Robët që janë kjo valigje, janë të Filoretës. Kush o Filoretëmi? Ja, jap me gjithë shpirt të të Filoretës, thot. A, më bëfsh më kurbani qenë, më bëfsh. Kush mi? O, gjithi zarë, be drejkit, a jo? E le tisha plamake, që le zonë? Qysh e le zonë me le zonë, ka më bute laqin që je, për të le pe ajo që e ka shkrujt, bra. Të hengër, dhe mordi të hengër, mordi të hengër, pës të ha. Një gjot, i ke i majmun, thot. O, none, thot, këm sili majmun, thot. Majmun me kjuke? Kjuke Sa i bukur që e kam i drejt. O qa ben kybe? Shiko, vë o thot do, duke të shpjega. E ne thot shumë, thot, po të bësh gjurëm, thot, po t'i bish, po të duar të rokasësh, po të ashtu, fillo këno majmuni, thot. E, me që që, si këno, ka këno me. Qërë e ka këtu, ku e ka bërë, që. E dhe. O, ju bëftë me, ma ju bëftë. Oh, Macarena! Samir, ce e ca mie? E ce-are po americanii scretere? A, tu bea-te mea, mă, ce când o ca vede! Spușoca cu mie? E? Lere, bătă, că doar ce că mea dati! O, mir, mă, vedem cu ta zot, mea! Po pra po, këte e ne ato, thot, e ne ato ke, dy ke. Unë më bashkë më kurbani që e një paktoj kam të mjadu me, kike. He? Që mi, si ke vesh djeto mi drejt? No! Kjo, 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 kjo. Më bashkë më kurbani që e një bashkë. Gjini zarë. No! Gjini zarë me drejtit. Ma tre goke, ma tre ti përsa. Ma të gjithë, herë atë i rihe! Herë në botit e herë! Ma të rego ka preket ma, këtoj kam të njëtë unë që, qëllof ma se të qëllon, ty dhe atë bashkë! Qëre kemi, qëre kemi, pa ajo të di këtë mund dy, ajo që e këtë mund specialiste. Më batë më kurbani qënë që a socialiste me zarë bedrekit, me pëndën është. Kush mi? Ajo vrama atje në Amerikët. Pra nda i kënë është i përja, se sa mëti bytha. Pa duhet krenoni onë i gjome për denë, se për deja fitoni është ti. Kute shkoni ju mi drejt, kute shkoni? Me qëronu ti me gjithë për denë, mërë vesha për jo. Me të kënë ti për deni, gjithë i zonë.
Mai bërë së në shifë, mas në shifë gunën, në shifë punën, dhja të bëjë se e ka thonë i filozofi, sa diu. Mune vesë mërë... Ka salime e kyqe, më tha saliu ma kjo. Qeronë me më gjithë salime. Qere, dhe me këtu, hitë me qeronë. Prit se kom ditë linën e direkt. Hitë me qeronë, të thonë, qyqe me direkt. Prit me direkt. Qere patë, hitë me qeronë, hitë me qeronë. Hitë me qeronë, të thonë, qyqe me direkt. Hitë me qeronë, të thonë, qyqe me direkt. Hitë me qeronë, të thonë, qyqe Hangar's board, hangar. Just a medet, how did you get it? Rosulay.